Dy persona ende të pa identifikuar kanë ushtruar dhunë fizike ndaj një avokati në qytetin e Durrësit. Ngjarja ka ndodhur sot në mesditë fare pranë prokurorisë së Durrësit ku, me sa duket, avokati ishte duke kaluar për të qenë prezent në një prej proceseve gjyqësore ku ai ka qenë autorizuar për të marrë pjesë. Burimet nga vendi I ngjarjes bëjnë të ditur se avokati I dhunuar është Ilija Ilija, një prej juristëve të njohur të qytetit. Ndërkohë mësohet se vet avokati është drejtuar spitalit rajonal për t'u nënshtruar një vizite kontrolli, e më pas ai pritet të kryej edhe denoncimin pranë policisë së shtetit. Të dhënat e deri tanishme për ngjarjen janë të pakta, pasi edhe policia e shtetit është në fazën e veprimeve në terren. Avokati Ilija Ilija duket se nuk ka pasur njohje të mëparshme me dy personat që ushtruan dhunë fizike ndaj tij. Ndërkohë që gjasat janë që edhe vet autorët e dhunës të mos e kenë njohur më parë avokatin. Pasi teksa e kanë ndaluar atë në trotuarin e rrugës pranë prokurorisë, fillimisht janë interesuar nëse në të vërtetë ishte ai avokati Ilija Ilija. Mësohet se gjithçka ka ndodhur brenda një kohe të shkurtër dhe dy personat janë larguar me shpejtësi nga vendi I ngjarjes.